unë publikisht jam deklaruar se jam këtu për t'ia dhënë një shtyrje kësaj qeverie, kudo që mundem, me aq sa mundem, edhe me unë këtë e kom demonstru edhe në votën pro këtë qeveri që e kom bë, kom qeni vetëmi nga opozita që kom kalu e kom votu. Unë e kom hasën në fështirësi edhe me njerëzit e mi, shembul që të e kanë abandonu AKR-n, zonja Rejhan Vurniqi, që ka qenë zëvendës ministre në ministri, aja ka abandonu AKR-n, për shkak votës time që ja kom dhonë Albin Kurtit. A është humbje e madhe kjo për partinë e juja? Nuk është humbje e madhe, por arsye se, po e shofë se nuk është humbje e madhe, por si do qoftë. Dhe... Në kam një problem së përshoha kërëm, më në skenën politike? Jemi aty. Më kam mendu që e keni vu drynin. Jo, jo, së besoj. Si këm po aktiv se jeni parti opozitare, shof parti tjera opozitare, cila qoftë në fëltorën e parlamentit, qoftë edhe me aksione simbolike, janë të pranishme, po ju ndoshtë të ndonjë herës shkoni asë në përsanëse. Sigurisht se gjdo deputet nuk shkon... Jo, e kam kjojnë në zonë që nuk shkon në ndonjë seonë. Po, shkaku se s'keni shumë nëmra, për shumë në 2006 në keni nisë me 16 deputet edhe me në pas mungu, dikush ka qenë... Nuk është fajnë, ka qenë më e pa dukshme. Unë kom punu për interesat e Kosovës. Dhe të akërën se keni mbjullë, se keni vëndurin. Muse Haroni kom punu për interesat e Kosovës. Edhe kjo është pik e modhe në fund që jepë. Asë partijake. Sot faktura ime e familjes time është nbi 40 milion të investuara vetëm në Kosovë. Për te asaj se personalet është në biznes. Marim argumentet në politikë dhe rezultatet që i sjell një post apo një parti politike. Pra ndaj pyetja është konkreta. Jam gatë shumë, sigurisht. Shihet, lartë, mundet me u duke, ka shumë parti që duken, po shihet si aktivitet. Pra ndajem, po du pak me në gjallë, po du me ditë edhe qëlimi, nëse është, nëse dërni me bo debat për evokim të kujtime, vend regullë është, unë nuk pëndry një gjithë, nëse është rikëthimi, Zotit Pacoli, për me najop një informacion ma tutje, se si do të zhvillohet, do të doja që të adegjaj. I ka shumë, do të thetë që ta mështeske qeveri, edhe mënyrë simbolike, këmë dhonë shenjet, por të kure zgjot dorën, disoherë, dhe dora jote nuk respektohet, atër të e tërjek dorën edhe nuk... Dhe bësh opozit. Mirë po... Po, së pjusha si opozit. Këtu është telashe edhe kjo është pytje që ndërlidhët. Për mu është Kosova problemi majma. Jo Albin Kurti, jo vetë vendosja. Asë opozita, është Kosova. Si opozitar, a do të angrit një zëri nëse ka për disa temat të cilat me ndoni se mund të trajton ndryshë. Opozitar këpëton me ndimu që vdet, po sheshaja që në qeveri për të ndërë me lanë me ndimu. Kosova, besoj është... Jo, jo, veç po të regoj. Unë po të kuptoj, po. Ofru durën, s'ka ndosht, ashtë i përpres opozit bërjen. Njere po të thot, unë po du minimu të përfitë, se nuk është kritikon. Unë po interesi... Këpë do minimu, a më këndoni. Shqipen, jo, Zotë i Pacoli, ndoshta... Mirë është Artona. A mundem mu përgjesh më pytjen e Artona? Jo, mundeni mu dakordu që Artona mu përgjesh për ju. Jo, unë po përgjesh. Shlirë. Isha të i përgjesh, më dërhyne. Se nuk jam të i kuptu pëse po përgjizet Artona i vend josh. Si që thash, kom dhënë shenjet, se jam aty, për këtë qeveri, sigurisht do të... Nësë kam posë i shiku, sigurisht do të... Me asë një aktivitet. Së mbajnë me në kurgjon këtë mandat nga ju. Po nuk di si e shifë një atë. Shambull, a dini që ka kumbo jove në kaluar? Nësë se prezentoni, si kam të adionë. Po nuk kam nevoj me e prezentu, por asyë se ashtu jënë rëthonat që mus me e prezentu. Nëse donë, unë do të prezentoje se këmë qenë atje, këmë qenë me aeroplionin ti, me shkëzimit e mija, jëmë taku me atje, nëse donë që mundeni me i po faktet,